pak o faktikisht e ka fillu të si punën, po duke sa ka fillu maps, do fillu hetimin ke kaka. Do të kushti ku, ko kaka. Kaka fillon nga 96, dhe ma zjerë në 96, që i qiti qeveria dhe hekna 130-120% në më hojgje. Që kishtë mundësi, si ishte mundësi, si kishtë mundësi, ditë 120% në më hojgje. Ka bërë dhe këtë këtëjnë. Pasat dhim ke 97, ke shkatërimi Shqipërisë në 97. E dyta. E treta, ke Gjardesi, pasat dhe i se një nari, pasat dhe apozimet me rrugën e kombit dhe tjera, kështu që do që lohë nga kaka. Pasat dhirët ke ta biznesmenë, sepse edhe biznesmenët faktikisht ke në bërë, kërdinë dhe vedhe me fillu manë nga Shkodre, më danë në Sarantë, gjë Shqipëria, apo Palatë, apo Gërdi, edhe më atë shi, se nuk kesi që rivesh emin të në gjerë, për duhet fillu kaj kaka. E fillu kaj kaka, e vjem për të zaje, dhe arë vetë një basinë,